Në 28 nëntor të vitit 1443, Skënderbeu ngriti në krye flamurin e Shqipërisë. Në 28 nëntor të vitit 1912, Ismail Qemali ngriti në Vlorë flamurin e Shqipërisë, duke shpallur Shqipërinë, shtet të pavarur. Shqipëria këtë vit feston 100 vjet pavarësi. Bashkia e qytetit Vlorë, në datë 28 nëntor, fton të gjithë shqiptarët të festojnë së bashku në qytetin e Vlorës 100 vjet shtet shqiptar. Aktivitetet festive në datë 28 nëntor fillojnë në orën 10 me ceremoninë e ngritjes së flamurit në sheshin e Flamurit, për të vazhduar në orën 11:30 me koncertin ceremonial në Pallatin e Sportit Flamurtari. Në orën 17 në sheshin e Flamurit do të organizohet koncerti festiv i cili do të vazhdojë deri në orët e para të mëngjesit, ku do të marrë pjesë këngëtarja me famë botërore Sonik, grupi Elita 5, Aurela Gaçe, grupi Troja, DJ Blanc dhe Real One, grupi Revolt Clan, Pony, Mariola, Kleopatra Dokle, Odi DJ. Të festojnë të gjithë së bashku 100 vjetorin e pavarësisë në datë 28 nëntor në qytetin e Vlorës, aty ku Ismail Qemali ngriti flamurin për herë të dytë.